Ky emision mundësohet nga ISP Broadcast. Përshëndetje shikues të nderuar të televizionit Arbëria, mirë se erdhët në emisionin e radhës në emisionin Bolt. Tani më zgjedhjet po dihen, partitë politike po bëjnë përpjekje që të gjejnë kandidatët më serioz dhe me profile më të larta dhe kodra për të garuar në zgjedhjet e jashtëzakonshme të 28 dhjetorit. Lidhur me këto zhvillime politike dhe cilat janë pritjet për këto zgjedhje, kemi të ftuar bashkëpunëtorin dhe gazetarin e njohur Jusuf Bityqi. Përshëndetje zoti Bityqi. Përshëndetje, faleminderit televizionit Arbëria. Tani zgjedhjet e jashtëzakonshme është caktuar data, po dihet edhe dje në mesnatë ka kaluar edhe afati i aplikimit të subjekte politike dhe partive politike lidhur me garën e 28 dhjetorit. Duket që nuk ka ndryshime të mëdha në këtë anë, përjashtim Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës, garën e vetme, po ashtu edhe nisma social-demokrate, ndërsa lista për familje kësaj herë i bashkohet listës Partisë Demokratike të Kosovës. Si i keni po, apo si po shihni këtu konsolidime të subjekte politike për të hyrë në garën zgjedhore? Përjashtë lëvizjen vetëvendosje, cila po ashtu garan me guxo dhe alternative që i konsideron partiet. Nuk i llogaris ndonjë fuqi politike që kanë ato tashme, po thojë janë shkrirë aty po është në koalicion vetëm Partinë Shqiptare Demokracione, edhe ajo supozoj dhe besoj jam i bindur se ajo ka mbet tash, kjo ka mbet si një deg e Partisë Demokracione të Kosovës, pra me Selin Gjakov duket është, sepse ai gjithmonë ka qenë me të djathtën, pra në koalicion kryesisht me Lidhjen Demokratike të Kosovës ose me Aleancën për Ardhmërinë e Kosovës, ndërsa këtë herë tek kjo jam befasuar. Përndryshe në partitë tjera ish opozitare, në Lidhjen Demokratike të Kosovës dhe në Partinë Demokratike të Kosovës, përjashtë ato dy grupime apo tri grupime që kanë përbërë atë partinë Fjala apo subjekt që kanë quajt kryesisht nga ata që kanë braktisë lëvizjen vetëvendosje, pra Eman Rahmani me Korenicën ose listës për familje. Listën për familje, ata e ndasi duket në dy grupe. Një pjesë ka shkuar me Lidhjen Demokratike të Kosovës, Me Ferit Agani, si parti e drejtësisë apo çka ka qenë më herët, ndërsa këta që janë shkëputur nga vetëvendosja kanë shkuar në Partinë Demokratike të Kosovës. Jo se nuk kanë vlera, sepse ata kanë qenë deputet, kanë bartur vjetra mira vota, kanë bartur pas në momentet ku kanë qenë deputet në legjislaturën e më hershme, jo në këtë që dështoj, por zakonisht ne të partitë shqiptare posaçërisht ata që shkëputën, po thuaj nuk arrin të bëjë jo vetë, jo se jo, po edhe aty ku shkojnë sikur nuk sillin ndonjë freski. Pra unë jam në këtë aspekt nuk jam optimist se do të llogaritet ndonjë freskim i radhëve të Partisë Demokratike të Kosovës ose i Lidhjes Demokratike të Kosovës. Madje as i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, ku është rikthyer generali Agim Qeku, i cili ka pas dhe postin e kryeministit të Kosovës nga Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës, kur ishte në koalicion me Lidhjen Demokratike të Kosovës, pastaj kaloi në Partinë Demokratike të Kosovës, mas pari në Partinë Social-Demokrate, pastaj në Partinë Demokratike e kështu me radhë. Pra, një lloj riciklimi sado që janë figura që kanë pas pozita të larta, pra edhe kryeministri, edhe ministri i mbrojtjes Agim Qeku, nuk shoh ndonjë brëm i cili mund me ngjall edhe me të i kalu rrezikun që i kanoset edhe Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, edhe subjekti tjetër më të vogël, po ashtu që nuk hyri në koalicion me asnjë parti politike. Në kodër të kësaj nuk shohim të lëvizja vetëvendosje, nuk shohim diçka aderime apo bashkime të subjekteve politike përjashtë Partinë Shqiptare Demokracione të Kosovës. Një nga
afrimet apo që është bërë është lista për familjen. Me 9 shkurt ka posur 20.000 vota, pra afërsisht aty kanë qenë 20.000 vota. A mund t'i marrin këta udhëheqës të listës për familje, këta antarë t'i bartin në listën tani ku është Partia Demokratike e Kosovës që të fitojnë ndonjë mandat? Është e mundshme, është e mundshme. Spaku lideri i tyre dhe mund të bëhet deputet, sepse pak i ndihmojnë antarësia vetë, edhe pak vendosja në numër, sigurisht ata do të garojnë në pjesën kryesore të listës së Partisë Demokratike të Kosovës, edhe mund të marrin, të tërheqin vota, dhe të fitoj pastaj edhe njëra palë edhe tjetra palë. Pra, rritet si Parti Demokratike dhe fiton pra kandidati i tyre. Edhe në X parti tjera pra mund të shtohen votat, po them, nuk llogaris ndonjë freski, ndonjë autoritet. Në lidhjen demokratike të Kosovës, pra, pothuajse janë të njohur ata që kanë aderu përjashtë inxhinierin Ermal Sadiku. Ai është prurje e re, që s'ka qenë më parë. Sot ka aderuar edhe Gzim Hazrulli. Sot edhe generali Gzim Hazrulli, i sapo pensionuar nga Forca e Sigurisë së Kosovës, pra janë prurje që mund të sjellin vota dhe uroj që t'i sjellin vota atyre subjekteve ku janë angazhuar këta, sepse është kryesore që të dobësohet sa më tepër vota e lëvizjes vetëvendosje, e cila në këto 5 vjet të qeverisjes me mandate dhe pa mandat, siç e quan edhe ish kryetari i gjykatës kushtetuese, uzurpatori i qeverisë përpas atyre vendimeve të gjykatës supreme të tjera që definojnë qartë vetëm një pozitë, dobësimi i saj është në interes të shtetit të Kosovës, sepse vetë fakti se Kosova ka ngecë në këtë periudhë, pra pavarësisht nga propaganda e madhe që ka bërë qeverisja e deri tashme, ajo ka ngecë në zhvillim ekonomik, ka ngecë në politikën e jashtme gjithsesi, ka ngecë në bashkëpunim me aleatet, ka ardhur deri te sankcionimi i Kosovës me sanksione ekonomike nga BE, por edhe ndërprerja e dialogut strategjik që është një pasojë shumë e madhe, sepse është prishja e raporteve me aleatin kryesor që ka sponsoruar lirinë dhe pavarësinë. A mund të themi që zgjedhjet e 28 dhjetorit janë një reprizë e 9 shkurtit? Jo, uroj të mos jetë ajo. Po e them për faktin që secili subjekt politik i ka të njëjtit kandidat për kryeministër. Dhe nuk kemi ndryshim në skenën politike tek subjektet politike që mund të pritet ndonjë ndryshim. Jo, ndryshim të kreu, apo të kandidati për kryeministër nuk kam pritur, se do të ketë, sepse tek e fundit, në rastin e Partisë Demokratike të Kosovës, ai mund të jetë më favorit tash, sepse tash është edhe kryetari i partisë, edhe kandidat për kryeministër. Megjithatë është i njëjtë. Mund të jetë, është i njëjtë, po, fakt është i njëjtë. Po them, mund të jetë më favorit për shkak se ka nga antarësia e cila edhe në rastin e lidhjes demokratike të Kosovës, kujtoj kur ka qenë kandidate Vjosa Osmani, njerëzit përshpërisin, po të ishte edhe kryetare e lidhjes demokratike të Kosovës. Edhe për Bedri Hamzën i kam dëgjuar njerëzit në kolare, edhe në debate, po të ishte ai kryetar faktik. Tash është Spaku. Nuk është ndonjë risi e madhe, po megjithatë është autoritet, edhe këta njerëz pak a shumë mund ta ngrisin. Por, po them, faktin kryesor që unë e llogaris është dështimi i kësaj qeverisje në gjitha këto raporte, në gjitha këto zhvillime, këto çështje, po konsideroj se njerëzit më në fund janë binë, sepse unë kam lexuar dhe lexoj për çdo ditë zhgënjimet të antarëve dhe më militantëve të vetëvendosur, të cilët deri vonë kanë qenë gjendje jo vetëm me sha, me akuzu, me linçu, po gjithë çfarë veprime kanë ndërmarrë kundër kundërshtarëve të tjerë, të cilët e kanë marrë në gojë për shembull me kritikë Albin Kurtin. Prandaj po them, zhgënimi e antarësisë po konsideroj rritet, shkon te njëra palë ose te tjetra, ose shkon në LDK, ose shkon në PDK, ose shkon në Aleancë. Vot ka me ul vota e vetëvendosjes, nuk e besoj se do t'i merr, do të shkon në atë. Në zgjedhjet e 9 shkurtit
subjektet politike ose kryetarët e komunave kanë qenë pothuajse në vitin e fundit përfundimtar. Ndërsa tani janë ende pa fillu mandatin e dytë. Sot do të ndikon tek subjektet politike të cilat qeverisin komunat me kryetarët e tyre. A do të jetë kjo një ndryshim tek elektorati, sepse ndoshta në 9 shkurt kanë pritur që mund të shkojnë së bashku edhe kryetari i komunës mund të bëjë ndryshim, ndërsa tani dihet është gjendje faktike që për 4 vite ende nuk e kanë marrë mandatin e ri. Sa mund të ndikon kjo? Sot që propaganda e vetëvendosjes është e ashpër edhe këtë ditë. E shohim për çdo ditë. Propaganda tash është fokusuar te mërgimtarët. E shihni, një vendim i KQZ-s që të votohet edhe jashtë ambasadave apo ambienteve të shtetit, të votohet edhe në restorane, ka bërë që njerëzit të ngrisin alarmin, të reagojnë dhe zapi e rikhthen atë vendim. Pra, jo serioz janë, këta njerëz janë jo serioz, gjithë çfarë forme mendojnë veç me rujt elektorë. Edhe tash bëjnë propagandë kinë se këta pe dojnë më shumë mërgatën, e këta të tjertë nuk e dojnë mërgatën. Pra, unë po them, fati i mirë që nuk është ashtu që shë bëjnë tanë me propagandë. Tek e fundit, në zgjedhjet e 9 shkurtit, edhe shumica e kandidatëve që ishin për deputet, ishin edhe kryetar të komunave. Pra, nga LDK edhe nga AKA. Ata jo të gjithë fituan. Për ashtë, pra, njerëzit më të fuqishëm të LDK-s patën fitu, ata që ishin kryetar të komuna, patën fitu. Dhe fatmirësisht, ata njerëz janë prapë sot kryetar të komunave. Pra, e rikthyn votën e qytetarëve. Pra, për dallim nga 9 shkurti ku në vota dominante vetëvendosja, edhe në Pej për shembull, edhe në Lipjan, edhe në Ferizaj, edhe të tjera, sot e ke krejt një pasqyrë tjetër. Edhe Agim Aliu e ka rikthy votën pa balotazh, edhe Imri Ahmeti atje i LDK-s Lipjan, edhe ai djali i Fadil Feratit, Ilir Ferati në Stog, edhe të tjerë, edhe Gazmet Mohaxheri, i cili ishte humbës me 9 shkurt, pra në Pej vetëvendosja kishte dominuar, por e rikthei dhe fuqishëm. Ndonse për pak nuk arriti të marrë pa balotazh, ai e riktheu votën fuqishëm. Dhe po konsideroj se kryetarët e fuqishëm të qyteteve të mëdha, edhe Prishtina që hera e dytë e merr Prishtinën i njëjti kandidat, por rritet Lidhja Demokratike e Kosovës me votë të antarësisë apo të kuvendit komunal, siç është rritur edhe Partia Demokratike e Kosovës. Po konsideroj se në komunat të fuqishme, ku ka edhe qeverisë PDK-ja, edhe LDK-ja, qeveriset lokale, edhe aleanca me 5 komunat e veta që i ka rujt, konsideroj se janë një fuqi, një votë e madhe cila do ta rrisë numrin e vendeve në Parlamentin e Kosovës. Subjektet politike janë duke munduar që të nxjerrin kodra në listë njerëz më të devotshëm edhe më që kanë prestigj në vendbanimet e tyre. Sot do të mund t'ja dalin që këta kandidat dhe kandidat që ende ne nuk i dim që të kanë efekt elektoral. Unë uroj që të ketë ndryshime, pra, të mos jenë të njëjtit kandidat ata që ishin në listën e 9 shkurtit të këtij viti, por të ketë spaku një 30% ndryshim. Sidomos ata që kanë zhgënyer shumë. Edhe qofshin ata që kanë hyrë në ulëset e deputetit. Pra, nëse ata kanë hyrë pa merit, sepse ndonjëherë kolegu i ynë, Vebi Kajtazi, i qetë do reagime kur e fyen njerëzit e vetëvendosjes, ata quhen ushtria në thojza, thot, ja fatkeqësisht që vota e tij është e barabartë me të gjithëve, edhe me votën e akademikut, edhe të atij tjetrit. Pra, ai nuk din me shkru, s'din shkrim lexim, e fyn njeriu publikisht, e kërcënon edhe me vrasje, dhe vota është e barabartë. Pra, po them, edhe nga ata që janë të votuar, konsideroj se do nuk e kanë pas vendin në Parlamentin e Kosovës, sepse spritet asgjë, spritet prodhim prej tij. Por, megjithatë,
uroj që njerëzit, liderët e partive politike këtë herë t'jenë shumë më të kujdesshëm, sepse këtë zgjedhje gjithmonë zgjedhjet llogaritën të rëndësishme, historike, gjithçka. Por këtë zgjedhje unë i konsideroj majetike. Sepse me qenë të fuqishme ish opozita në zgjedhje, atëherë ndryshon gjithçka. Edhe qeverisja varet prej tyre. Si e keni po në pamundësinë e këtyre partive ish opozitore që të rreshtohen në një blok ose në një koalicion gjithëpërfshirës për të sfiduar lëvizjen vetëvendose? Ka qenë e mundur? Është e mundur edhe pres që të rreshtohen, po them, që të hynë gorë zgjedhore bashkëresh, se tani më nuk mundet. Nuk ka mundësi, edhe e kam ditë që nuk hynë, as LDK, as PDK, e kam ditë që s'hynë. Alianca kish me hy me dikon. Edhe Partia Socialdemokrate e Zotit Limej ka pas synim me hy. Po sigurisht nuk janë përputh me programe të atyre, ose reagimet ndoshta të antarësisë, sepse ka reagimin nga të dy palët, dy subjekte, ka reagimet e njerëz, ose që nuk i pëlqen afërsia. Dikush ka kërku për shembull që Zoti Limej t'i mbështetet PDK-s, nga aty ku është nda, dikush ka reaguar se Zoti Limej nuk përputhet me programin e LDK-s. Ka ato çështjet e ndryshme, ato fillim. Por po them, megjithatë, uroj që këta dalin sa më të fuqishëm në mënyrë që pastaj ta shndrojnë një blok i cili do të mund ta ndërtojë qeverinë, edhe të ndërtojë institucionet. Po shkojmë nga zgjedhjet në zgjedhje. Hera parë në historinë e Kosovës që nuk krijohen institucione dhe shkojmë nga zgjedhje. Si e pritni fushatën zgjedhore, pse është pothuajse ka filluar jo zyrtarisht, i ka 12 ditë zyrtare, por shihet narracionin që ka filluar. Si e shihni këtë fushatë? Sot do të jetë narracioni subjekt politike i jashtëm, apo sot do të jetë konkret dhe duke shpalosur oferta programore? Unë pres, megjithatë pres rezultate konkrete, sepse fushata e Partisë Demokratike të Kosovës, edhe Lidhjes Demokratike të Kosovës, po edhe e Aleancës për ardhmërinë e Kosovës, sado që kanë pas do përplasje më të mëdha me vetëvendosin, gjatë fushatës do akuza pak më ndryshe, shoh edhe pres që të shkoj në mënyrë të artikuluar me fakte, edhe le të themi pak më tashpër, le të jenë ata që din me i prezantu çështjet. Për shembull, ekonomisti ose ai që merret me financa i paraqet çështjet e financave. Për shembull i marr Bedri Hamza vetë është ekonomist, po e ka atë ekonomistin aty ose juristin Grudën e ka që i prezantojnë të çështje shumë më mirë. S'është interes i një subjekti politik që pretendon me e marrë drejtimin e qeverisë që ta jap në dispozicion në debate qofshin ato edhe gjatë fushatës edhe në për studiet televizive një individ i cili veç është kandidat, për ndryshe nuk ka ndonjë profil i cili mund t'i tërheqë masën. Për shembull, në PDK thash, ka një ekonomist fort ai Mehmeti apo Mustafa, si pataj mbi emrin, Gruda për çështje juridike është ekspert, fantastik. Profesor Hikmet Bajrami me profesor Abdullah Hotin për çështje ekonomike për shembull janë në LDK, janë fort, atyre ju takon me këtë çështje sepse zonja Hikmet Bajrami për shembull shihet me reagimet e përditshme. Sado që ajo nga ushtria në thojë merr fyri, merr akuza, gjithçka, po ajo shumë e gjallë, shumë është aktive edhe nuk e ka dert sepse ajo është një kuadër që i duhet secilit subjekt politik. Edhe me kësi figura mund të tërhiqen votat. Cilat janë temat që mendoni do të dominojnë në këtë fushatë zgjedhore, sepse shihet që shpesh herë njëri subjekt e ngrej subjektet e tjera në tema që dëm të trajtojnë. Për shembull kemi pas të 2-3 ditë. Deshta me përmend çështjen e Bedri Hamzës që ka sulmi që u bërë zotit Haradina nga deputetja lëvizjes vetëvendose, më pas këtë fokusuar nga kë. A ishte qëllimshme, a do të kemi edhe gjatë këtij muaji tërheqje nga tema thelbësore siç është jeta e qytetarëve, ekonomia, detyrojnë ndonjëherë detyrojnë të tërhiqen. Për shembull, unë me shumë keqardhje e shoh ajo deputete që fatkeqësisht Kuvendi i Kosovës ka
edhe të tillë njerëz cilët bas poko kanë vendin aty. Megjithatë këto Ajo thonë me qëllim. po me qëllim. Edhe ajo duket se është në shërbim të asaj propagandës më të ndytë e cila rranet nuk i ka në Kosovë. Unë jam i bindur sepse e kam pa dhe vetë, duket kemi qenë bashkë ditë kur kemi pa, bashkë me Dejona Mihallin. Ajo është tash e pandashme me Dejonën. Ajo pa familje, po thuaj, ajo pa familje, kështu që janë shoqe të ngushta edhe krejt ato polarizime që i shkakton Dejona Mihalli. E ka për me i te kalu problemet me cilat duhet të miren subjektet politike ose kandidatët, ti harrojnë edhe të mirët për shembull si në rastin e Ramushit. Ai tonë e njohim, ata që i kanë pas spaku 15 vjetë në luftë e din kontributin e familjes Haradinaj. Edhe tash, në vend se Ramush Haradinaj të mirët me kandidatura serioze në parti sepse zgjedhjet janë të rëndësishme, ata duhet mu marrë me një reagim emocional i cili të banë edhe ty me unë di keq se kush po e fyn një personalitet ose një familje si që është familja Haradinaj. Por këti bojnë me qëllim, ata janë për propagandë, ata janë specialist, por nuk janë të rastit. Krejt janë të orkestruar. Krejt edhe strumbullarin tash duket që e ka Dejona, apo pa lejen e Albin Kurtit ato çështje nuk bëhen. Duket që partitë ish opozitare ka mbetë kë term të thirrëm kështu që bën tentativa që të fokusohen te temat jetësore. Rryma, çmimet e larta, këto aferat korruptive, gjitha, po shpesh herë nuk po mundën ti çojnë mesazhin deri tek qytetarët sepse po dalin tema si përfaqësore ose si tema provokative që po bin prej e këtyre temave. Sot do të mundën këto subjekte politike që të shpalosin qeverisjen 5 vjeçare të zotit Kurti dhe të tregojnë gjendjen ekonomike, financiare, shportin e qytetarit para qytetarëve. Unë kam kalu një kohë gjatë, kam kalu në lidhën demokratike të Kosovës, kam qenë si zëdhënës i Degës atje, edhe jam llogarit si njëri nga ata themeluesit e Degës, jam marrë me politikë, pra, politika e Ibrahim Rugos ka qenë paqësore, po ka qenë aktive, jo pasive si që pretendojnë njerëzit. Dhe tash, po e lidhi rastin me profesoreshën Hikmet e Bajrami ose Abdullah Hotin. Nuk janë që s'kanë reagu dhe me fakte, i kanë pasqyru gjitha ato afera, akuza, skandale, edhe për energjinë elektrike të vjedhur, të bartur, të shitur, të shitur, nga Martin Berisha, ai Hamoviqe, të tjera që po dalin edhe nga ekspert të tjerë të energjetikës. Po sidomos këtë çështje i ka prezantuar për shembull edhe profesori ekonomist nga Partia Demokratike, edhe zoti Gruda, çështjet juridike dihet në mbledhjen e fundit ku pretendon me zgjedh kryeministin ose paraprakisht me votu një vendim i cili është absolutisht ilegjitim, pra me votu buxhetin të cilin e kishte sjell një qeveri e cila ishte uzurpatore, si ishte qeveria e votuar, sepse në 2025 ne jemi pa qeveri. Pra qeveria e 2024-ës, e cila ka përfundu mandatin mars, e sjell, pasi e ka dhënë betimin si deputet, e sjell vendimin për buxhet. Dhe tash mundot me i mashtru qytetarët. Fatkeqësisht po e përsëris që ka njerëz që s'marrin vesh as në ekonomi, as çështje juridike. Nuk e din ku është shkilet kushtetuesja, ku shkilet ligji, por votat e barabart fatkeqësisht që ata edhe këtë herë jam i bindur se do të dalin masëvisht në zgjedhje edhe do të votojnë. Edhe kam jo vetë frikën, po e kam bindjen se prapë të dalin të parët. Por që mos jenë aq të fuqishëm, edhe të mos mund të llogarisin pasaj në aleanca, sepse i kanë humbur ato betejë, po them ato pretendime për me bë koalicion me ata. Po them, nuk është që kanë mungu, po si një njeri që kam pas qef pak me qenë më aktiv, edhe unë llogaris që edhe këto partit ish opozitare, PDK, LDK dhe Alianca
t'jen pak ma të zhërmshëm, po them. S'po them unë me dalë me gjujt me guër. Mendoni që do Por të ketë me pas në fushat pak ma tepër, me pas një më retorik. të ashpër edhe nga subjektet e tjera? Po kanë fakte, gjithë shka ka ndodhur në këtë shtet, gjithë çfarë keq përdorime. Nuk ka ministër që nuk është përzi në afera. Edhe jo veç ministri, po dhe kryeministri, sepse rezervat shtetërore pa izën e kryeministrit nuk janë keq përdorur. Roseta Hajdari, pa lejen e kryeministrit, nuk ka mujt me folë me Muharremin e me atë tjetrin. Pra, ka adresa për keq përdorimin kek. Ka adresa për keq përdorimin e vlerën e energjisë ose shitjen e stërshitjen e. Ka afera dhe pastaj me këtë vendimin e zyrtarit i cili nuk zbaton vendimet e gjykatave që e anullojnë atë vendim për tregun e lirë e çështje të tjera. Po gjithçka ka ndodhur në këtë qeverisje e 5 vjeçare të kësaj qeverisje e cila urrej kur të mos e qeverisë vendin, sepse aq dëm ka sjell Kosovës, sepse ata po mendojnë se kanë bën mrekulli, realiteti është vetëm në veri. E kanë synimet apo fokusin në veri, me prallën e veriut, ata po manifestojnë edhe të Mërgata atje. Mërgata vjen një herë në vit, nuk e din gjendjen faktike, edhe ai mshet moral mund Kosovë, Kosova kur s'ka qenë ma mirë. Është shliru, madje thojnë, është shliru. Sot do të jetë ndikus, dominues, efekti diaspor, sepse në këtë ditë po dominon kjo retorik, kjo gjuhë lidhur me Mërgatën. Zgjedhjet bëhen me 28 dhjetor, 2 ditë para vitit të ri, fesës së vitit të ri, edhe sot do të jenë të përfshirë diaspora në këtë proces zgjedhor. Edhe sa mund të ndikon në rezultatet, apo mund të jetë edhe ana tjetër që ndoshta me ballafaqimin e realitetit do ta shohin që nuk është bashkë si shihet nga perëndimi. Unë jam i bindur se veç në Prishtinë, në lagje të ndryshme, ka nisë edhe këtë ditë, ka nisë me pas reduktime të rrymës ose ndërprerje të papritur të rrymës. Edhe tash, këta që kanë dalë me atë projektin e tyre famaz, kënë se për ndihmojnë qytetarët ose familjet me ju ndihmu, me i blie klimat, kënë se me kursy energjinë elektrike, tash për ju thënë e keni stërngarku. Aqë shumë, nënën tjetër, edhe kanë shit ato, edhe kanë përfitu nga BE-ja me projekt, edhe njerëzit janë dëmtu, ty harxhu buxhetin edhe pa planifikuar, edhe prap e shtrejtuar energjia elektrike në një mandat 4 herë, pritet të shtrejtuat edhe një herë do shta në fund këtij viti ose në fillim të vitit të ardhshëm, pra ne që jemi këtu po ballafaqohemi me këto probleme. Ata bashkëdhëtarët tanë, vëllezërit tanë, më të afërmit tanë që vinë, s'do të kenë rrymë. Sepse për vitin e ri është e pamundur të kemi energji elektrike, edhe në Prishtinë mund të kemi probleme, dhe kemi pas edhe vitin e kaluar. Por saqërisht në qytetet ose në fshatrat e largëta, siç jemi ne në Malishev, Rahovec e tjera, ka me pas probleme. Prandaj kur ndeshet ai qytetar me mungesën e rrymës, sigurisht do të zhgënjehet edhe nuk do të mendoj tash me avon votën atij blanko, sepse kjo qeverisje e bëri këtë gjendje 26 vjet pas shlirimit. Por përfundoj këtë çështje. Po them mërgjimtarët, po i keq përdorin, sepse tek e fundit mërgjimtarët janë njerëz tanë janë, secili kemi familje në mërgjim. Po uroj që gjitha subjektet me i trajtu mërgjimtarët gjithmonë, jo vetëm kur i duhen votat. E fatkeqësisht me kapitalizu votën ka ditë ma tepër ky që unë e quaj kryebashtruesi i lëvizjet vetëm. Një element që është vërejtur me ardhën e kryet të Partisë Demokratike të Kosovës, zotri Bedri Hamza, takimin e parë ka pas në ambasadën amerikane, pas disa ditësh ka pasur një vizitë pa parlament në State Department, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Çfarë do të thotë? Kjo është shumë e rëndësishme. Unë e lexova mesazhin e Hamzës, edhe vizita në State Departamentit Amerikan e një kandidati për kryeministër ose një kryetari të një partie shtetformuese është, e njohin mirë ata biografinë
apo profilin e Partisë Demokratike të Kosovës, e njohin edhe profilin e Bedri Hamzës. Edhe e di që ka qenë ministër, ka qenë edhe guvernator, por në institucionet që janë themelues të shtetit Kosovës. Pra vizita shumë e rëndësishme pas gjitha ti jazi, ati hendeku që shkaktoi Albin Kurti me arrogancën e tij, me veprimet e tij të papërgjithshme edhe të padijshme. Në vend se të shkoj të takoj njerëzit më merituar që kanë përkrahur shtetin e Kosovës, ai shkon në konferenca mojt ato eurosocialiste që kanë aty, shkon në Maltë, nëse të shkojnë në Shqipëri të bashkë festoj, për shembull me kryeministin e Rama me qeverinë shqiptare, ai shkon në Maltë në një konferencë, ose në vend se të shkojnë në Washington të kërkoj miq, dhe kur i humb miq ti duhesh me gjetë mikun i cili mund t'i lidh ato aleanca, t'i krej. Pra, njerëzit e vëmendshëm, njerëzit serioz, edhe nëse s'kanë në subjektin e vetë, po marrë një fjalë të popullit, nëse ne në familjen tonë nuk e kishim një njeri, pra që mund t'i ofronte për shembull njerëzit në lagje ose në fshat, e kemi marrë një njeri pak më të largët që ka qenë me autoritet për me i ofru. Mos them këtu si në rastin e Anton Qetës, një figurë i cili ka mund me i ofru aleancën. Rikthimi i aleancës është i domosdoshëm edhe është jetik për Kosovën. Pra Bedri Hamza ka bërë shembullin më të mirë. Ajo pritje e njerëzve Departamentit Amerikan është shumë premtuese, thonë besoj që njerëzit më në fund do t'i shohin, sepse ende ata që po themi votat janë të barabarta që edhe nuk din shkrim lexim, ata po thënë Akonja 20 herë në Amerikë, edhe presidenti Akon në Amerikë, me kë u taku. Pse kemi këtë çështje? Pse kemi ndërprer dialogun strategjik? Kush e ndërpreti? Pra, këta janë fajtorët, këta që kanë qeverisë, sepse edhe takimi i përfaqësuesve ndërkombëtar, sidomos të BE-s në korridor ose në sallat e Kuvendit Kosovës, por jo në zyret e kryeministit, është dëshmi se ata të kanë bojkotuar, sepse ti ke kërkuar atë me arrogancën, me papërgjegjësinë, duke menduar se je shtet sovran dhe ti duhesh të vendosesh. Pa koordinim, jo me BE-n, po posaçërisht me Amerikën, ne nuk mund të avancojmë, sepse kemi nevojë ende, shteti i Kosovës ka nevojë ende me u ndërtu, me u zhvillu. Zhvillimi ekonomik, na mungon zhvillimi ekonomik, na zhvillon infrastruktura ende, na zhvillon, po sidomos në politikën e jashtme, ne kemi ngec. Pavarësisht se kanë arritur në këtë vit këto 3 njohje, erdhën që sherdhën, merite kujt, s'është më rëndësi, kush do që ka kontribut e urojmë, por kjo qasje, sidomos e Ministrisë së Jashtme, mos me ditë kënë ke ambasador, mos me ditë kënë ke në ato konzulatat e përgjithshme, ku janë autoritetet që ta përfaqësojnë shtetin, ku është pasqyra shtetit sot. Pra, me këtë zgjedhje, me njerëzit që janë serioz, si që është tash Bedri Hamza që me njëherë vizitën e parë, para se me i majtë zgjedhjet, shkoj edhe me po ku është problemi i Kosovës me Amerikën. Kjo është, këtu na duhen patjetër, ne na duhen këto zhvillime që afrohen me mikun kryesor, me alatin kryesor, pa të cilin absolutisht jo ne, po dhe shteti më i fuqishëm ekonomik në Evropë nuk mundet me mbjetu. Zoti Bidyqi, të falenderojmë për prezencën tuaj, kohën dhe opinionet që po jepni për televizionin Arbëria, mbetet të shohim si po shkon procesi i fushatës zgjedhore. Faleminderit, unë uroj që fushata tjetë pa arrogancë, por me prezantime faktike të gjendjes, sepse ka argumente politikanet edhe ata që ishin deri tash deputet, edhe ata që kanë qenë edhe ministra nga partitë e ish bllokut opozitor, kanë argumente të bollshme që ti denoncojnë gjitha ato skandale që kanë ndodhur në këtë 5 vjeçar mas paku. Faleminderit. Ky emision mundësohet nga ISP Broadcast.